ka i 107 vjet, që ky komp, ky popull, ai leadership prej 12 deri më ran, vetëm arsye s'ka pasur. Pra, akuza që shqiptarët nuk janë në gjendje me bën shtet, po forcohet step by step, hap mas hapit. Pra. Mirë po, Shqipnisë nuk i ka dek ora, po jemi viktimat 4 vargjeve dhe unë e mbyll. Po. Një dy fjalë thotë gjithë kombit marë së në rësynë. Një qatë parë ja... kjullë e për zonë ndoqë, po, sa më tafërt. Kjullë, se plasë me regjinë gjithë kohë se kam... E kam shumë... Të shti, një nga regjia në bjerë këtu të flasim edhe ne, se kemi dhe ne ide geniali. Po pse jo? Në ashtë. Një dhe mbas emisionë. Një dy fjalë gjithë kombit marë së në rësynë me ja thanë deshta. Ma zërë më lidhen dy shqiptarë, se sa më lidhet i thes me pleshta. E kuptoj. Te ka thanë atë gjerë shfishta. Atëherë, për të shku mas Eduard Nocajt, jo pse formati i ti, a kuptoj, ashte i kandëshëm, edhe në vizualitet në të pame, por sepse këte nuk e ka dhënë ai mallkimi i Mirditës, se ky tha i fjalë, për qobanin e Mirditës, ne i kena pas të pak qoban, pa. Se kena pas pak bakti. Mirdita ka një shprehje shumë interesante, pa. Që është mallkim. Të rrim këtë tema, se po dalim pak nga tema. Tema pra, arsyeja po gjakderdhja. Edhe Mirdita thot... Nuk duron do të më kërçaj i mirtare. Kur do me të pa keq, thot vdekt fjalla. Pa. Leadershipi, ndash i majti, ndash i djathi, e kanë fjallën reanimacion shumë një ca. Okay. Kjo është ekspozicioni atë. Unë nuk e kuptova lidhen direkte me temën, po ti me ndonë se lidhet në mënyrë asociative. Ti thrasin, ti bajnë apel arsye, zoti Zhej, po. Edhe s'do ketë gjak derdi. S'do ketë gjak derdi. Po si, si, si. Okej, okay, dakor. Dvinë nërkomtarët, zotë ni. Po s'po vinë për nërkomtarët, a ka në vetëm o zotë do Nuk kanë djeta. A, s'kanë djeta një para, i matë.